Stërvitja e dytë e kombëtares ka qenë dhe një provë e fortë për teknikun Gianni De Biasi për formacionin që do të jetë në fushë në ndeshjen kundër Italisë të premten në stadiumin Barbera të Palermos. Trajneri italian ka parë gjendjen e të gjithë atyre lojtarëve që ai mendon se do të luajnë titullar 100 minuta e parë, ndërsa grupit janë bashkuar edhe tre futbollistët e fundit. Duket se Thomas Trakosha ka fituar balotazhin me Alban Hoxhën për të mbrojtur për herë të parë portën kuqezi. Nga krahët e mbrojtjes janë zakonshmit Elsejt Hysaj dhe Ansi Agolli. Qendra e prapavijës duket se do t'i besohet Arlinda Jetit, pavarësisht minutave të pakta me Torinon, dhe kjo është përforcuar nga biseda kokë më kokë e lojtarit me numrin 1 të kombëtares. Në krahët e tij i besohet eksperiencës së Burim Kukelit, i cili e ka provuar më parë këtë rol në European në mungesë të Lorik Canës. Në mesfush treshja Xhaka me Mushaj dhe Abrashi me këtë të fundit që duket se i ka kaluar problemet e shfaqura në seancën e parë stërvitore. Në të djathtë mesfushës gjithmonë Odise Roshi, ndërsa në të majtë vazhdon balotazhi Andi Lila Azdrendullaku. Në sul me diferencë theksuar është favorit Armando Sadiku, përpara Bekim Balaj dhe Sokol Cikalleshi. Skema e zakonshme teknikut 4-5-1 edhe ndaj Italisë, ku në fakt më shumë se të surprizoi, i duhet një shpërfytyrimi përballë një prej skuadrave më të mira në botë. Dëshira e italianit është një rezultat pozitiv ndaj adheut të tij, por emergjencat në prapavi me mungesat e rëndësishme si Berisha, Mavraj e Gjimshiti nuk lënë shumë shteg për të ndëruar.